Me betimin e Sonila Bejtjas për në gjukatën kushtetuese këtë të martë, politika, presidenti dhe parlamenti më në fund kanë përmbyllur një proces të gjatë e her pasere të debatueshëm, detyrimin kushtetues për plotësimin e gjukatës themeltare të shtetit. Juristja Sonila Bejtja është gjyqtarja 7 që u betua para presidentit, se do i qëndroj besnikes batimit të kushtetutës. Me qëndrimet dhe vendimet gjatë mandatit 9 vjeçar, për dosjet që janë në pritje dhe ato që do të depozitohen në vijim. Betohet. Si me dy gjyqtarët e fundit, Altin Binaj dhe Përparim Kalo, presidenti veproi në kohë rekord për të përmbushur dhe një kërkesë konstante të faktorit ndërkombëtar e jo vetëm, që kushtetuesja ta mbyll tek këtë vit, duke qenë funksionale. Megjithatë, procesi nuk është përmbyllur plotësisht. Me të njëjtën shpejtësi siç veproi politika ditët e fundit, tashmë kërkohet që të veprohet me tre gjyqtarët nga gjykata e lartë, që do e bëjnë të plot trupon e rinovuar me 9 anëtarë të gjykatës kushtetuese.